Një incident i rëndë u regjistrua mbrëmjen e së martës në Kumanov, ku protestues të iniciativës për Maqedoninë e Bashkuar u përplasën me kreun e degës së LSTM-s për Kumanovën. Përplasja ndodhi në përfundim të marshimit të iniciativës për Maqedoninë e Bashkuar. Sipas mediave maqedonase, dëshmitarët okular pan se si kreu lokali socialdemokratëve sulmoi njërin prej protestuesve përpara selisë së LSTM-s në objektin e ish komitetit. Policia ndërhyri në vend ngjarje, ndërsa kreu lokal socialdemokrat u mor në pyetje në polici dhe nuk mundi të jap detaje për incidentin. Ndërsa protestuesit kanë thënë se ai doli nga selia dhe sulmoi dy protestues me grushta.